Fillim bashkimi më të fortë, dhashtë Zoti që të bashkohemi gjithmonë. Zoti Gucati, për fund, ndonjë koment për propozimin e Lëvizjes Vetëvendosje për Glauk Konjufcën president? Meqë në ora 19 është thirrë seanca e Kuvendit? E lexova, në ora 19 është seanca. Glauk Konjufca rrjedh prej një familje të mirë, prej Bacit Sherif, e njoh babën e tina, ish i burgosun politik. Unë s'kam kurgjë kundër, kam fitu 51%. Për mua është kryeministri i vendit tem Albin Kurti, pavarësisht politikisht jam larg me to, për arsye se ligjin për vlera të luftës nuk është tu bo, na e ka ndalë shumë sene, na ka është tu mundu të me na ngushtu rrethin e organizatës veteranëve, s'ka qenë kurrë në vizitën që 5 vite, me një fjalë me thonë nuk na njeh neve Albini, që është gabim për unë Albinin kur u lshu pi burgi e kam vizitu. Kam qenë vetë i katërti me shokë mi, kur u lshu Albin Kurti pi burgi, kam qenë banesën e tina. Mm -hmm. Më ka prit baba i tij shumë mirë, nona e tij shumë mirë, vetë Albini më ka prit mirë, ja kom çu një orë dorë dhe flamurin kombëtar, ja kom çue, si dhuratë, me ata shokë, e mu më befason si Albini, e, pse nuk vjen në organizatë veteranëve. Nuk e respekton Hysni Gucatin, ai e respekton hierarkinë e organizatës veteranëve luftës dhe i respekton gjithë veteranët. Edhe në familje dëshmorë me shku te Xhavit Jashari, edhe te Fadil Shurdha, është mirë se në saje të tyne njerëzve, thash ma herët, mm -hmm. ne jemi sot ku jemi këtu, saje të atij gjakut derdhur, mm -hmm. mbi 3.000 dëshmorë, 5.000 invalida gjymtyrë trupi që kena humbë na, mbi 20.000 veteran të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e thom me përgjegjësi të lartë. E sot në saje të këtyne, na jemi këtu ku jemi dhe kemi pru këtë shtet këtu. Shtetin është ndërtu, Tash don veç zhvillim, don punë, don aktivitet, nuk don inate me pas. Albini ka inate, nuk e di pse ka inate me ne, shoqatë dole nga lufta, unë e respektoj si njeri privat. Për politikë nuk e respektoj se s'është tu na respektu neve ai. Ndërsa zotin Konjufca po thoni që e shihni... Po, zoti Konjufca, unë ka qenë n'burg, ka vizitu zoti Konjufca, mu edhe presidentin edhe tje tje, gjithve. Atëherë kemi qenë 8 vjet në burg, 8 vjet na ka vizitu, ka një orë ka nejt me neve, ka vdek baba zoti Konjufca ka qenë kryshnosh familje time, ka marrë pi burgi, ka qenë ka vizitu, zoti Konjufca, zoti Albin Kurti si kryeministri i vendit tem, nuk është interesu për ne të paktën si qytetar në burg. Po asie, nëse ki inati me Hashimin ti duhet se njeriu, ku në ditë të vështira mik i mirë. Kështu thotë një fjalë popullore. Ky nuk duhet të mojt aty inati, u dash marrë me na vizitu në burg, u dash me shku me pa për babë të Hashimit që ka vdek, u dash për nonë të Kadrisë dhe babë të Kadrisë, për neve, po ky ju nuk ka shku, kjo është e metë e jone e keqe, shumë e keqe kjo. Një fjalë popullore thotë për inatit djali më dek te reja. Kur des për inati të resë më dek djali, kur des djali e reja del pi shpije, kështu thonë populli. E nuk duhet këtu duhet mi lon këto inate se janë dobta për neve. Ne jemi tek vonë shqiptar, një gjak, një komb, edhe nuk guxojmë partitë politike shkojnë e vinë. Unë kam thonë Albin Kurti ka fitu, është kryeministri i vendit tem i mirë, keq sa ky si është. Unë nuk kam koment më shumë për to. Ai e ndjen ndërgjegjen e tina pse s'na viziton. Unë nuk e di arsyen, është mirë me na tregu. I kam bë thirrje, kam bë kërkesë. Mm. I thon publikisht, i kam kërkesën. Protokollu me këtë, hala përgjigje s'na ka kthy, ne si shoqata dalë nga lufta mu taku me to, për të drejtat tona që pi kërkojmë. S'na ka kthy përgjigje. Zoti Kusati, të faleminderit shumë që kaluat këtë pasdite me ne dhe gjithë shikuesit e studios ONA TV. Unë faleminderit për juve si televizion, faleminderit për gjitha televizionet, për gjitha mediat shqiptare që janë të interesuar për ne. Faleminderit për letrën djalit që ma ka dërguar djalit, faleminderit shumë Musli, shumë faleminderit. Faleminderit për krejt rrethit që jetoj me ta, punoj, veproj në fshat edhe gjithkund. Unë jam mirënjohës për familjen që kam, për rrethin që kam edhe për shoqërinë që jetoj me ta. Gjithë shoqërinë mendoj t'i kam të mirë, dhashtë Zoti si me ta edhe dekën ta përfundoj. Kështu që faleminderit juve gjithë, respekt. Si. Miq, shkëputemi për marketing, kthehemi në pjesë të dytë pas pak.